Mirë se erdhët, Zoti Ministër. Mirë se u gjeta. Atëherë sonte neve do flasim për marrëdhëniet kryeministër me ministrat. Patjetër, mua më keni transparent. Thonë se kryeministri është rebel. Shan dhe ofendon ministrat. E çuditshme, e reparë që e dëgjoj. Bile ka fjalë se ai edhe i rre. Jo, more, nuk është e vërtetë. Ai dridhet para me. A jeni takuar ndonjëherë tek për tek në zyrë me kryeministrin? Jo një herë, po me 10 herë. Dhe çka ndodhur? Ishën, është dridhur para me, është dridhur. Po si ka mundësi më? Që është e vërteta, unë jam pak i rept. Dhe prandaj më zgjodhi. I ke bërtitur ti në zyrë kryeministrit? Që mos një herë, nuk mbahen mend. Një rast konkret. I kam bërtitur një herë në zyrë me të madhe. Unë jam një mutë për para teje. Mos. Po aji? Mos, mu lutë aji. Ule zërin, se në dëgjojnë këta mutrit e tjerë këte. I fort, po ku e ke gjithë gjithë këtë guximër? Ja të thejë, mira së tjetër. Ishte nëzërë me mua dhe më thiri në zyrë. Kjo që nga interesante. Nëzori nga poshtë të avolis një shko bezbolli. Ule kurizmë, më tha. Po ti? Mora guzime dhe hyra poshtë avolinës. Dil, më tha. Nuk dali, thash. Po aji? Më flisë me zëtë ullët. Dil nga tavolina se dhe të mbys. E me t'i bërtitër unë. Hore jam burë, nuk dali, thash. Nuk dali. Njerë flasë. E si unë bëllë muhabeti? Po doli nga zyra doli. Se unë isë për një Itali. Po kur këthyë nga Italia, a u takuat me kryeministrin? Dërgoj sekretarën, të kërkon kryeministrin, më tha, si ambante të më thëriste e vetëm. Vajte ti? Vajte bile me kokën lartë. Hyra është të shikoja, a i prapë me shkopë bezbolin në dorë. Qëfar të qëlloj? La shkopin dhe më foli me zëtë ullët. Orë tha po, nu asë një lojere këtu, tha. Vjen e ramuti, thash. Jam 10 unë, se mos të kam frikë tyë.